Mungojnë tualete, nuk ka, kemi 2-3 vjetë, jo më tepër na, që kur është bërë lulistja. Janë të domosdoshme? Shumë domosdoshme se ne jemi moshatare, është shumë e domosdoshme. Sa kohë ka që mungojnë tualetet? Që kur është bërë lulistja, kush e mba mëtë? Që kur janë prishu banjot? S'ka. Ka patur më përpara? Ka pasur këtu, banjo publike. Sa vjetë më para ka pasur? Gati, po vete një 10 vjetë, më duket. Më duket se 10 vjetë, po një. Janë të domosdoshme? Po si janë domosdoshme? Të shtrëngon ujtë, këtu janë tërmoshatar, të shtrëngon ujtë, ku ta bësh? Ja, lulise, ku ta bësh? Ose ta bësh pa allona. Ose ta bësh pa allona, ku ta bësh? Ta bësh atë. E detyror ta bësh atje. Se më pyet mua atje, e di më mirë se unë. Tualetet publike. Po ne shqiptarët e mësoj që e vina ferrat. Janë të domosdoshme? Po që s'është domosdoshme, shikoj. Burra i 8 vjeçë dhe bën ujtë e hollë në ferra atje. Shkon një grua, shkon një vajzë, shkon një... Se gjithë i kemi njërë stanë. Shturp në dy njerë, qa për fjere e ke lulisën pas qyrë. Ndash me banjo, ndash me stola, me çdo gjë. Sa kohë ka që mungojnë tualetet publike këtu? Këtu që ku prish, ajo vjetë para 10-15 vjetë që ku prish ajo vjetë, ka qenë një ishmall ish aty. Nuk pastrojsh, nuk fshish, po të pak të nish, më shishin plejt e vafër. Ja, si lozën që jetë aty. Turp në dy njerë. Vinë atë të vojtë i filmojnë. Problematikë është që kur vende në këto pemë në klube edhe era, pasaj të është... Po është e qartë ajo, ja. Dile aty turp në dy njerë. Është vëndi shenjtë këtu. Dy janë rrugët, ose do të krysh nevojat këtu në fera, ose do shkosh në lokal. Po që do bësh? Lokala i kërkon 1.000 lekë. Pa i haqë merë pension, 100.000 lekë, 150.000 lekë. Detyrimisht, atje zvete do e ferë. Shkon gruaja ime, shkon motra, shkon gjithë, modi se gjithë kemi njerëz. Modi është turp në dynjaja. Edhe bashkia e Vlorës është më prapambetur në aktojnë. Se unë kam njerëz në fjerë, është pasqyrë. Sa vjetë ka që në mungojnë? Nuk e din nëse sa vjetë, po nëna duhet se s'bën këtu, se jemi moshe tretë dhe s'kemi ku të vemi. Duhet vemi se s'bën të pagojmë një 500 lekë në kafe ose 700, se s'ka më 500. Janë më shumë kafet, edhe duhet të vemi me nder, i themi neve që të bëjmë ujtë e hollë, edhe të dalim të rrimë këtu në djellë. Duhet të pagojmë atje që të dalim këtu, sepse s'kemi ku e bëjmë.